shkruan Kristo Mërtiri. Vite më parë, pas 1997-s, zezon kombëtare kur Partia Socialiste kishte fituar votat masive të elektoratit të majtë e përteti, e po drejtonte pushtetin legjislativ e ekzekutiv në Shqipërinë e Katrahurës, votova shkrimin Kam frikë nga hije rreth nanos, titull që ma përmendin sot e kësaj dite mjaft shok e miq, e sidomos ishte migrantët bashkëvuajtës të detyruar në Greqi. Të them të drejtën, për mua ishte një shkrim i zakonshëm dhe intrigues, presisht nga rrëfimet shqetësuese të mjaft militantëve të thekur të asaj force politike, por edhe nga simpatizantët e saj jo të pakt. Fatos Nano kishte dalë nga burgu politik i pashembull në Ballkan e Europë, burgosje që tronditi rënd besimin tek demokracia e vërtetë e lirisë të trumpetuar, me megafon të vegjël e të mëdhenj, por edhe me daulle e me gërnet ekstaz në ato kohra të krisura. Hipokrizia e fjalimeve euforike për pluralizmin e vërtet politik, po digje shpejt si flak kashte, dërsa mitingu i papërsëritshëm i qindra emigrantëve shqiptar nga tër Greqia në sheshin Omonia, për të takuar e biseduar ball për ball me Fatosin pa pranga në duar, do të mbahet me në gjatë. Kam parë nga afër gra e burra nga Laboria dhe Jugu që manifestonin të përlotur, të gëzuar, por edhe të revoltuar në kulm, për bëmat e gjëmat që ranga pushtetit shmendurake e kulpërakis së djathtës. Kam parë nëna e motra të veshura si korbat për dhjetra e dhjetra burra, djem, vëllezër e fëmijë të ikur në atë botë nga plumbat e shtetit që ran si kuti kartoni, sidomos pas rrokullimit të piramidave financiare, piramida që i hodhën pamërshirë në mes të katër rrugëve dhe i zhveshën lakurisht shumë familje nga qyteti e fshati. Kam parë të takuar bashkëkandidatë të arratisur nga sytë këmbët në përmale e mbi telat me gjemba, që mallkonin me shpirt politikanët e çakërdisur e të asdisur, dhe rënkonin e vajtonin fatin e tyre dhe lënien e baballarëve të nënave kërcure në pragjet e shtëpive të mbuluara nga zia e vetmia, krejtë e pamerituar. Madje u shtuan si në një heshtje mortore, shtëpit me uxhaqet patym dhe me drynat e ndryshkur mbi porta, një dramë e tragjedi e prekshme dhe e thekshme gjerë në kock. Adeu ishte plagosur rënde brinjë më brinjë nga politika qorre e atyre regjimi gangster, o njerëz. Disa mbeturina e karakatinat e atyre regjimi të mallkuar që na rrëmbeu deri shtëpi e katandi, dhe na vërviti udhve helm të kurbetit, që na shau e na vrau, që na ndau e na përçau, që gjakosi e varrosi lulen e vendit nga tropoja në Sarand, sot në perëndime sipër, kërkojnë me çdo çmim pushtet për t'ua lënë sipaj pinjollëve familjare politik. Por nuk mund harrohet as turpi i namusqarëve patriot, që gjoja u qante shpirti për dinjitetin kombëtar dhe dilni nëpër ekranin e TVSH-s policor të pacip, bashkë me gjymat me ujë të qelbur për të fikur zjarrin e revoltës së vërtet popullore, më sakt, revolucionin demokratik. Në emër të imazhit të krenarisë shqiptare, mirëpo historia nuk harron, ajo mban shënime dhe ëndrat e shpresat sa do pak xixolluese. Dëgjom pak, miku im i vjetër. Ato hijet rreth nanos para 25 viteve, shumica e tyre vërtiten, rrojnë e mbretërojnë ende në këtë botë jallane. Kujtoj një ish-ministër kokplot e dinjitos nga bregu i detit. Atëherë na tha se e kish parë mbi tavolinën e kryeministrit gazetën e hapur të shkrimi yt. Më tregonte këto ditë një miku im i vjetër, Gjirokastrit 24 karat, që banon këtu tek Bryli. Troç muhabeti. Ato hije natë e mandate. Të ja hanin kokën pak më vonë, jo vetëm në qeveri, por edhe në parti. Nuk e them dot se doktori po bënte gjumin e shejtanit apo ca kollofiqe me rigon, por kam bindje të palëkundur se më të poshtër e më faqezinj ishin ata titullar që këtej lëpijeshin Fatosit, e ma ta ndërtoni palate me maska e pamaska, mereshin me kontraband skuthashe me kapubanda financiare të për të pista në nombrellën e pushtetit, u bëna që të fuqishëm për apakrave, sa filluan të mos pyesnin as për shefin e ekzekutivit, e as për sekretarin e përgjithshëm autoritar të PS-s, qoftë edhe për një pushim krejt arbitrare arrogant nga puna. Çudir ato krokolepsura që nuk janë çkrokolepsur plotësisht sot e gjithë ditën. Sinqerisht, nuk duhet besoj vetëm thashë themnajat popullore që qarkullojnë pa esap, ti provove vetë në kurriz, e gjithë se kishe qënë pjesmarës me mandat në mbledhjen themeluese të asaj force politike, ku fale kontributin tënd. Çto të thom unë më shumë? Për shembull, viti 2005 i kreu mjaft të palara mbi ujë, por sa para bën? Atëherë harru mushk valaren, nuk ishin vetëm ekranet e të vërave, jore jo, për mua dhe shumë e shumë të majt, atë e rrëzuan për gërat, jashtëqitje të rrethti, që sot pëlqasin nga pasuria e llogaritë bankare. Disa nga këta burrecër, të babese e karjeristë të tërbuar që shesin edhe baban e nën, vazhduan çuditërisht deri tani vonë për kolltuqe të larta qeveritare. Dhe qyrkun e fajit, ja hidhnin thinzisht e djallëzisht kryeministrit Nano. Mirpo mjerisht, ku apo vërteton plotësisht mjaft fytyra të ndyra nga e majta që dikur Fatos liberali demokrat e pas një kompleks primitive militantesk i pranoi në vatër tek Oxhaku, u mësoi ABC-n e liderit dhe të politikës moderne. Por si që thoshin dikur në mahalën ton të Dunavatit, ata kërthi një ditë u rritën e u mahnitën, mbi 30 vite me prapanicën mbi Benca Luxos, në shoferë e bodyguard, me vila në kryeqytet, në male në det, dhe janë po këta sojsëz, të pandrejshëm që sot vjellin vrerë fsheurazi edhe kundrejt i Ramës, pasi ja volën pushtetin pacipërisht, nuk e ndërrojnë kollaj qimen, e as zakonin e ujkut e atë dhel për s'plak. Ne vem pasi e kullotëm livadhin e jetës dhe po na mblidhet lëmshi nga dalë me faqe të bardhë, por kjo është e vërteta e hidhur, e fart apo e ëmbël qoftë.
Fatos Nano nuk ka hiç nevoj për prokuror, gjyqtar, avokat, a gazetar si unë që po na troket muzgu jetës, por të thuash publikisht atë e rëzuan të vërat e shtë tjerave, minimalisht synohet të shiten gjaba që reke gjysëm të vërteta, si kur i drejtojnë një tufe me budalenje naiv të vjetruar që qakrisin syt për baltyre, fjala vjen. A mund ta krahasosh standardin e tij perëndimor të dorëheqjes me ndonjë lider djathtas amajtas që ka 17 vjet pas largimit të Fatosit dhe mbaj mend me thonjë me dhëmb kolltuqe poste partiake shtetërore dhe ka nisur të qajnë me lot krokodili fatin e rinisë shqiptare dhe harrojnë që popullin mund ta mashtrosh për një kohë, por jo për të rjetën. Nuk është thënë kot nga të mençurit. Ruhuni nga gjysmë të vërtetat dhe mos na hidhni tra më tra. Ose më thoni, kur sakrifikoi dhe pagoi më shtrenjtë më shumë nga e majta në daçi edhe e djathta? Në përqelirat me pranga mesjetë të pluralizmit të çartallosur dhe namusjarët patriot vazhdojnë të lakojnë e zgjedhojnë rufisjet e gotës së whiskit, ndërsa sot duart trokasin ata që u hapën udh gërdeseve e qameteve me njerëz të djegur e të pjekur, hakmarrjes e gjakmarrjes në zemër të Tiranës, se për azemin e lopin paturpësisht emrin e Fatosit duke shkelur gjuhën, vrasjeve të njerëzve me duar në xhepat tek shkallët dhe trotuaret e selisë së qeverisë, ose ato vrasje 100 metra larg ministrisë së brendshme etj etj. Hatara që nesër do tromakse mbrezat e rinj, thoshtem njërë një tregimtar i talentuar. O Zot, mos na shtjerë në ngasje, por shpëtona nga iligu. Ne verin deri në urrejtje ndaj politikës, mashtruese, fare të pacipe, gënjështare, që bubullin nga vilat e pasurit maramense, në fund të fundit, e ushqen realisht për gërat brenda e rrethësaj, majtas e djathtas, politikani qytetare i mençur Nano, pas daljes nga burgu i padrejt politik, nuk demonstroi asnjë thërrim e hakmarrjeje ndaj atyre që i vun prangat në sytë prindërve antifashistë të betuar e të moshuar dhe tepër të respektuar në opinion, por ama toleranca, liberalizmi progresiv, kultura e konsoliduar dhe qytetaria e tij e njohur edhe nëpërmjet humorit të sarkazmës së rrallë, arritën që ta bënin pas krave bishtin më të madh se Shqipari. Nuk hezitoj ta them se ai është një nga studentët të shkëlqyer të brezit tim, dhe që botonte shkrime jo do sido në gazetën Studenti, ku un punoja e drejtoja pas një lloj shpërblimi financiar. Dritëroi ynë, miku imi, pazëvendësueshëm, një nga patriarkët e së majtës moderne dhe vëzhguesi holle e kritikive primtarisë së Fatosit, foli prerë publikisht kur të tjerë mërmërinin frikshëm ose heshtnin. Fatos Nanoja është një personalitet i shquar shoqëror dhe politik, me një kulturë të admirueshme kombëtare dhe europiane. Kuadro si ai nuk dali në horizont çdo vit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.